Mirë, do ndalemi në temën e fundit për diskutuar për shpërblimet. Në fakt, nuk duam të dalemi vetëm të çështja e kompanive private, se sa i dëmshpërblejnë punonjësit e tyre, sëmos përgjatë festave të fund vitit, apo i gëzojnë në një farë mënyrë, por sigurisht do ndalemi pak edhe për ta diskutuar dhe për të folur për gjitha shtresat e cilët marrin një lloj shpërblimi përgjatë festave të fund vitit. A marrin shpërblim shqiptarët për festa, a janë të kënaqur, a kërkojnë më shumë, paga e 13, a është një kërkesë e tyre? Ndoshta ndalemi pak edhe tek pensionistët, tek një shtresë vulnerabël që sidomos edhe për festat e fund viti gjithmonë kërkon një lloj mbështetje shtesë, sidomos për të përballuar edhe çmimin e lartë të produkteve apo për të blerë gjërat e festës, që tashmë me sa duket janë rritur dhe çmimi, si për shembull çmimi i gjelit të detit. Disa kompani japin një rrok shtesë, disa të tjera japin kupona për blerje, disa të tjera japin një vlerë monetare. Gjitha këto ne duam të diskutojmë në këtë pjesë të fundit. Madje do shkojmë edhe në dy shtete të tjera, do shkojmë në Kore të Jugut dhe në Itali për të diskutuar dhe eksperiencën e tyre jashtë vendit. I kemi të gjithë të ftuarit tanë në lidhje, nisim fillimisht me kolegen tonë Lidiana Braqa, e cila ndodhet te Sheshi Skënderbej së bashku me një mik tonin të emisionit, Sotir Qiriaqi, Maratonomakun. Mirëmëngjes Lidiana. Mirëmëngjes Sotir. Ju përshëndes. Ashtu sikurse po, Lidiana, sa ti prezantoj të gjithë edhe ta jap fjalën më një herë. Ta në dema i mjek i emergjencave cili ndodhet në Itali, mirëmëngjesi, mirë se na erdhe dhe kemi edhe Antonella Hilaj e cila është bashkëpunëtore në dhomën italiane të tregtisë që vjen nga Korea e Jugut kjo lidhje. Mirëmëngjes Antonella. Mirëmëngjes. Tani që ju prezentova të gjithëve, po shkojmë një herë te kolegja jon Lidiana dhe më pas e shpërndajmë bisedën tek gjithë ju. Lidiana, me kë ndodhesh? E prezantuam pak më parë Sotirin, por na i merr pak dhe impresionin e shpërblimeve. Po, pa tjetë do të pyesim dhe qytetarët, si fillim do e nisë me zotin Sotir Qiriaqi. Faleminderit shumë që ke ardhur, besoj ke ardhur me vrap, apo, se po më tregoj edhe pak më parë, me zi e kam pritur me tha zoti Sotir, jam djali rregullt, jam korrekt, jam zhuar herët, me trego pak edhe pastaj do ndalim edhe pak tek shpërblimi, sa shpërblim keni marrë ju për këtë fund vit. Shpari e mi mëgjes gjithë shqiptarëve kudo që janë, dhe të gjithë përfaqësuesit e misionit tuaj të televizionit tuaj Era News, një kolektiv shumë i mirë. Përshëndes gjithë shqiptarët kudo që janë për këtë festë të bukur Krishtlindjet që kaluan dhe festën e vitit të ri. Për hir të vërtetës mund të jem ndoshta personazhi më autentik në këtë shesh, sepse këtu kam lindur përpara 77 vjet në Tiranë, edhe lëvizjet e para si fëmijë me prindërit e mi të dy intelektual i kam bërë këtë bulevard që tashmë është transformuar çdo gjë. Është e drejta e kohës, të gjithë qytetet ndryshojnë. Unë kam ardhur tek ju për ta treguar pak sa jeni vlerësuar ju për këtë fund vit. Problemi është së pari do të bëj të qartë shqiptarëve kudo në botë dhe kudo që janë njerëzit, asnjë qeveri në botë nuk është e mëshirshme për njerëzit. Të gjithë qeveritë drejtojnë për sektorin e tyre politik dhe sektorin e tyre individual. Por ato qeveri që lavdërohen, që mundohen të jamur për popullin, janë qeveri nordike, nuk janë qeveri mesetare, dhe ato kanë krizët e veta. Me gjithë të unë kam dalë sot me që mëftuat, dhe jam shumë i kënaqur, dhe konë që donë me fesët, shqiptarët du të dinë që unë nuk jam vetëm vrapus, nuk jam vetëm një themelues i demokracisë shqiptare, po jam dhe një... Janë kurios të dim, së ta shpërblim ke marrë, direkt. Do të them të shi. Shifrë direkt që kemi marrë ne, është i vetëmi shpërblim vjetor, që ka ndodhë disa herë, shpërblimi i qeverisë shqiptare, 5.000 lekë të reja, ose 50.000 lekë vjetra, të cilët për mua nuk është, a ishë një peshqeshi, nuk du të mojmë. Falinderit, kajtë, të tjera të din njerëzit, unë jam në gjëndje të qetë, nuk lëmoshojmë. Êshtë i njëjtë shpërblim që keni marrë dhe vitet e kaluare, dhe qëfar blini ju me këtë shpërblim që merë një? Unë se pari jam njeri që nuk kam sektorin e të ngërënës shumë të modhe, kam sektorin e stërvitjes. E kemë regjim? E me regjim, unë në fakt isha pregatitur të shkoja në Austri, ku nata. Pra, do t'i bëje një ultim, pra, do t'i bëje një ultim, por ja i kisha pre gjitha, por nuk shkum, sepse në Austri ka ra, 1 milion në Austriak janë me pandemi, dhe unë do të rohet të rikëthejmë, jam në shpi, do t'a bëjmë me miqtemi, Krishtlindje bënë me miqtemi, ato pak para që kemi, unë jam njeri shumë i sakt, njeri u vetëm të ketë shëndetin, një ekonomik,
e shumë ekonomik, sepse do të ishtrim kaun sa kemi organe, nuk mund të bësh aventura. Zakonisht të pasurit... Ta nishtë të ndryshuan plane, që nuk do shkosh për ultim. Qëfar do bësh? Do blesh gjelin, qëfar do bësh? Ja, nuk do të... Jam me dy shokët e mi cilit më kanë ftu për vitin e ri do t'jemi bashkë, okay. Në familjen t'yre. Jo, për bonusin që ke marrë, do më thënë, ideja qëfar do bësh ja, me të? Bonusi ishte një... Bonusi u fut në arshivën ekonomikë të shtëpisë. Qa do bëjmë ato? Do e kesh për kursim? Do të vazhdojmë ta gjejmë gjëra që na takojnë pa shumë shkollë. A është kënaqësi sa mendoj që duhet të ishte qenë? Që kapitalizmi nuk është bamirësi, kapitalizmi është punë, mm-hmm. është lëvizje dhe është kursim. Njerëzit kanë gatruar. Je i kënaqur me shpërblimin që ke marrë dhe sa mendon që duhet të ishte shpërblimi? Ja, shpërblimet do të jenë të jemi realistë, do të jemi të vërtetë. Shpërblimet do të jenë shpërblimet në botë ose në institucionet filantropike kanë rrok, jo 50 lekë. Një rrok të... Nuk të një sa duhet ishte shpërblimi? Po, për që të paktën në shdo pensionisit të meshen të paktën nga 250.000 dhe në 500.000 lek. Kjo duhet ishte... Absolutisht, po, në kjo se të kjojmë një vënd evropian. Kjo se kjojmë vënd pasaj, vënd mesetar, veçdojnë si në tu. Unë mendoj që kjo më nuk më shqetëso, më shqetëso diçka tjetër. Ndjeni ju i vlerësuar nga shteti? Shiko, unë kam një histori të gjatë të jetës time politike, sportive, mm-hmm. shteti shqiptar më ka vlerësuar, formacionet partijake jo, Bashkia e Tiranës, presidenca më kanë respektu dhe jam i lauruar në shumë vendet e botës dhe presta që në shkurt Federata e Madhe e Atletikës Greke mund të m'japë një titull të veçantë si vrapusi balkanik. Mm-hmm. Dhe këto mund plotësojnë dhe mund nuk më intereson fare shpërblimet e kanë. Plotësuar? Po natyrisht, jam unë e plotësoj jetën, unë do të luftoj, njeriu do të jetë optimist. Po shokët e tu, miqt, pensionistët, si me doni, ja dalin dot me ato pension që marrin edhe ato shpërblim që marrin në fund të vitit. Kjo është një temë gjatë ekonomike, unë jam specialist. Sipas mendimit tuaj. Ato janë trishtu. Pensionistët në përgjithësi se e shohin kur marrin pensionin aty, janë dritërues, e shohin ditën e pensionit si një ditë lumturie. Si e presin? Natyrisht, edhe unë kam vuajmë natyrisht në pensionin. Shumë pensione. Ke shollë mi dura, ko t'ju ka shumë pensionist, që ka pension, kanalet të ndryshme, njëri unë nuk djetë, por ne imi mbrapa në respektin e pensionistat. Imi mbrapa si shtetë. E ke marrë, e more bonusin, e tërhoqe, apo se ke marrë atë? Jo, e mora që ditë në parë, nuk të falju, në e do mërë, që ta morë në tjerët. Po jo, se ajo që është caktuar për ty, është caktuar për ty. Ja, janë mësuk do të marrë gjonët e tjerëve shumë, është shumë vërtet, jo mos e duke që ti unë bëj metaforë, unë bëj alegori. Që ditën e parë, shkove i pari... Edhe pensionit ditën e parë, aty i morti, ti siguroj se që zbërë... Po pensionit ditën e parë, vitin e ri më parë, sotire, jam kurios. Ka pas rasi që janë zvarit pensionet. Cili ka qenë vitin e ri që më barë më më shumë? Lutëm i Zotit jemi mirë. Po këzëm jemi në djelë, jam 78 vjeqar, kam bërë gjithsej këtë vit, nga maratone pavarësis në Kosovë, 17 shkurt, edhe mbyllëm maratone Sarajevës, kam bërë gjithë maratone Shqipëri, vrapoj, shokët më dunë, më respektojnë, jam i ftuar në disa ftesa sportive, jam dyshe nga tjerët, jam si të tjerë, për jam dyshe nga tjerët. I du shumë njerëzit, i du shumë juve. Je shumë i dashur, po, do nga të regosh pak si e ke festuar vitin e ri më përpara dhe që plan e shkepër për këtë vit? A, përpara në fëmini, thut, jo, përte? Jo, përpara në disa vite. Përpara në disa vite, kam qenë me bashkëshorë dhe kemi bërë një vit e ri të thjeshtë, aplikoshim udhëtime turistike. Por do të kesh gjë para se ti shumica shqiptarëve. Pra gjithmonë bëhet udhëtim, ë? Po shumica shqiptarëve, unë kam vurë se kam bërë rreth 240 vendimente në 4 kontinente. Mm-hmm. Edhe kam provuar të gjithë qendrat e festimit vitit të ri. Shumica shqiptarëve nuk kanë nocionin romantik, kanë nocionin ushqimor. Mm-hmm. Gjithë kanë mendje që kanë romantik sua, po duan vetëm pak romantik. Vetëm duan të ushqejnë sepse ka ushqim shumë edhe e fillojnë nga fillimi deri në fund. Ëndër un jam vegetarian, jam shumë i thjeshtë. Po mirë, do të thotë që mos kosh ushqim, nuk është. Jam vegetarian dhe nuk pjesa, jo, nuk e shikoj, un jam bark ngopur. Se un jam rritur në Tiranë. E gjithë Shqipëria, 2 milion shqiptar punoshin për Tiranën. Ne kemi qenë në gjendje të ndryshme nga të tjerë. Pamërsisht në rrallat e qumshit kemi ne të kemi majtë, un shikoj për vetë fakti që un jam 78 vjeç vrapoj. Organizmi është i ushqyer mirë, nga prindët e mi, nga gjyshja ime, nga shokët e mi, nga miqtë, dhe unë kam punuar 40 vjet. Çfarë zgjosh në mëngjes? Ke çdo ditë me regjim? Unë çom në orën 6, bëj shërbime sistematike, jo me atë ritmin e madh. Kam gjithë detyret e shtëpisë, sepse jam vetëm. Sot kjarë si djalë treni, me çantë, me kishe marrë të interesant. Interesant, ja është përri, po. Aji që do kujtonte për shëmbullë. Në vitet e mëparshme, një udhtim që mund të jetë kënaqur shumë. Më pyet Flori, kush është viti i ri që do mbaje mend apo që e kujton pra nga vitet e mëparshme? Kë do veçoje, cilin vit?
Ka qenë post martese, ka qenë një vit i ri shumë i bukur, ëndra trinore, edhe ato nuk gjell ka përëndu, por ne jemi nga to lloj njerëz, unë jam nga një lloj njeriu që ndrofen dhe me anë, edhe njerëzit e duan diellin dhe pse nuk kontribuojnë për diellin. Është një fabul e imja, unë do them të vërtetën gjithmonë, e di që e vërtetë disa e piskon, mund vjen keq që shkojë në atë krizat e tilla, unë kam vrapu, unë vrapoj, jam i gëzuar, nuk kam as gjithë për bashkët me turnat Laramane që bërta. Ne tregoj pak, qëfar ka ndodhur në ato vite? Në ato vite, ka, na, në ato vite, vite riu bëtë në mënyrë familjare, i ishte kujdesi, i gjyshes, i nënës, i të gjithë mundohesh në blinim, shkonim në radhë, ato radhë që nuk ka nevojë të komentoj unë, do më thonë, sot ka gjithë shka, paska nuk ka dashuri, nuk ka respekt. Nuk palq, se ka respekt një anë. Se do kalojmë prap, Lediana. Do kalojmë prap. Se si janë njerëzit sot? Sot janë njerëzit të friksuar. Janë njerëzit të friksuar. Që të shkojmë edhe pak të rikthehemi prap, do shëndrojmë këtu, edhe rikthehemi prap. Tanet, ty të duhet të jesh në shërbim në ndrim të viteve, si është për ju mjekët e urgjensës kënë ndrim vitesh edhe kjo periudhë festa? 7-7 vjetë. Normalisht një urgjencë nuk dalon asnjëherë. Është, si thosh, 24 orë me 24. Kështu që nuk dalojmë. Unë sigurisht nuk jam në punë sepse zakonisht kam dhënë gjithmonë disponibilitetin që për Krishtlindje të punoj. Dhe në fakt punova gjatë Krishtlindjeve. O ishe për Krishtlindje. Kurse vitin e ri preferoj ta kaloj me prindë, me familjen, do të thënë si shqiptar që jemi, si thosh. A është ka qenë për mjekët një vit i vështirë ky 2023 për mjekët atje flas ku ti jeton? Në Itali. Në përgjithësi është një vështirësi, po shkojmë sidomos domethënë mjekësia publike, po ka çik domethënë problemet e veta, sepse shumica e mjekëve nga pakrejësitë më shumëta, si nga oraret e punës, si nga edhe nga paga me që po flitet me për sa i përket domethënë shpërbimeve, po e lënë në shpërbim publik. Kështu që kemi çik si thosh vuajtje nga kjo anë, sepse shumica e mjekëve, jo vetëm mjekëve, domethënë si mjekëve dhe infermierëve, po e lënë sistemin publik dhe po shkojnë në sistemin privat. Keni mungesa domethënë. Të pyes pak, më thënë që punova ditën e Krishtlindjeve, nëse punon një ditë feste, paguhesh më shumë, merr një lloj shpërblimi, si funksionon në Itali? Po, zakonisht paguhet domethënë rreth 4-5 euro më shumë në orë, zakonisht, domethënë përse përket mjekëve. Po kemi ne gjë që ne këtu në domethënë në Itali kemi dy tipologjie të punëtorëve. Kemi punëtorët publik që janë mjekët të cilët kanë një kontratë publike domethënë me spitalin, dhe janë punëtorë që janë që quhen libera profesion ose ata që bëjnë konvencione me profesionistët e lirë. Profesionet e lira, po. Po profesionet e lira, pikërisht. Domethënë ka grupe dhe secili prej tyre ka shpërblimin e vet, domethënë nga në bazë të punës. Qartë, të lodh kjo pjesë të punuarit edhe në ditë feste, apo je mësuar tashmë edhe nuk të bën më përshtypje? Realisht u bën gati 15 vjet që po punoj kështu, kështu që tani është bërë diçka, domethënë e integruar në jetën time. Biles për mua s'ka ditë herën e martë më kur ka ditë pune, ditë pushimi. Po mirë, a ka më shumë fluks ditë festash me që punon edhe në pjesën e emergjencave, urgjencës po ashtu. Ditë festa. Normalisht gjashtë festave ka fluksin sidomos nga që njerëzit e egzagjeron me ushqimin, sepse janë ato tavolinat e mëdha, domethënë edhe sidomos janë. Jo, më tepër kemi ke ushqime se sa alkool, sepse domethënë alkooli pak a shumë janë në shtëpi të rinj, pak a shumë të rinj, po sidomos të vjetrit, nga që gjatë gjithë periudhës së vitit zakonisht janë si thosh cimisin i çik ushqimin, kur vjen koha e Krishtlindjeve ose kështu, han e egzagjeron me ushqime dhe i bie normalisht që ndjen keq dhe shumica e pleqshme domethënë fillojnë ndjen keq dhe kemi telefonat nga kjo anë. Me çfarë shenjash vin zakonisht, çfarë problematika kanë me ushqimin për ta kuptuar mbi ngopjes? E migopi, absolutisht nga migopi, i bjet figët. U bjet figët, të përta janë të gjithë, gjithë, sa vinë Krishtlindje, kemi gati paktën 50% e punës, është, domethënë vetëm nga migopi njerëzit. Po si vjen figët nga ushqimi, se këtë nuk e kishim dëgjuar të them vërtet. Po i ka gjetë ato tash, pa ushqim. Jo, jo, nuk kemi hasur emision një gjithë kësaj natyre, Flori, që është e vërtet. Ne kemi fikët nga që s'kan marrë, nga që s'kan ngrën, po që të kenë ngrën më shumë se ç'duhet, e t'ju bit fikët se kisha dëgjuar. Na e shpjego pak, jam kurioze. Nga që, do më thënë, duke si tush, përhapu shumë, do më thënë, stomakun, duke kësa gjyruar, do më thënë, duke i futur ushqim, hapet stomaku, ullet presion, sepse shkon e stimulon nervat të cilë, do më thënë, ullin presion në personave. Ata të cilë që janë borderline, që mund të kenë nga 120, marrë edhe, do më thënë, ato ilaçet e presionit,
u bje presioni dhe u bit fikës. Wow. Kështë ajo, baza, dhe më thënë, e përgjithshme e rëgjës fikës. Kam përshtypjen që edhe Antonele si bëri përshtypje shumë kjo pjesë, po shikoje që u habit nga te ingopja. Po, nuk, ne nuk kemi faqë pyesim, ose është e vërtet që këtu dhe këne vuajnë më shumë masër, për pa të patur tryezën plotë se sa. Antonella, si është në Korenë e Jugut? Po, është mi dhe ti dim të gjera. Po, është. Tu njëmë nuk di dhe ajtë shumë festa. Pse? Se në Itali kanë edhe pas Nataleve, kanë edhe 26-ën fest, fund viti. Edhe në Shqipëri besoj mund tjetë aty afër. Kurse këtu në Kore, edhe në datë 25, kishte njerëz në punë, edhe në datë 26 nuk është pushim në fakt. Unë jam pushim se punoj me ritme italiane, edhe kam bëllur për mua zyrën në kam bëllur. Për vitin e rim, po të tjerët janë të tërë në punë. Po shëshyne kënë punë, do me thënë, kështë që nuk bashkoheni. Po, po, po. Më shumë festën e bëjmë për vitin e ri kinesë, që vjen vitin tjetër i bje. Aha, kur është vitin e ri kinesë? Si vjet i bje në fillimi shkurti, se ndryshon vit për vit, oh. E ka ndryshe varet nga kalendar hënor, varet nga cikli hënës, po, po, po. Tani jam kurioz dhe ti punon me kompani italiane, pra sepse je kompani italiane, me sistemin italian, sepse je pjesë e dhomës italiane të tregtisë. Shpërblimin e merë si italiana, apo si qytetare e Korës Jugu, dhe si është diferenca nëse ka ndonjë ndryshim mes të dyjave? Tani, kompania ime sillet si italiane, po është koreane, në fakt se është krijuar këtu, nuk është në shtetin italian, nuk është si ambasada, e paguhet direkt nga Italia. Edhe me rregulla që ka dhënë azienda, ajo kompania në të vete, nuk e i patu në një shpërblim shumë të madh, janë më mirë koreanët me shpërblimet se sa me italianët nga rana ime. Cili është ndryshimi? Pra janë me lek, janë me kupona, janë me rrogat 13, pra rrogat shtesë që jepet në fund të vitit, dhe cila është, si është për të dyja, nëse mund nga të regosh? Në Itali është zakonisht 13 e japin, do njerë ka dhe t'japin dhe 14 në varet nga kompanjë dhe në Itali dhe në Kore është e til, po këtu nuk është vetëm 13 e 14, se kur vjen edhe vitiri kines do t'japi dhe një bonus tjetër. Zakonisht është gjithmonë bonus flitet me para, mund tjetë një rogë ose 80% i rogës. Nuk janë shumë atë vogla, se një rogë paka shumë vetët e 800 euro mund të temi një mesatare që mund tjetë, se këtu ka edhe një minimum pagese që mund të paguash në orë. Edhe një part-time që djetë, është i detyruar të paguaj 7 euro i gjusë mora, 7 euro ora. Që ka një shpërblimi i mirë, 80% apo 100% e një pagë. Me gjitha të Korea Jugut është e shtrejnë, si do që tjetë? Është mund të themi me nivelin e italisht në përshtrejnësi. Mund të themi, për të ngrem për jashtë, është shumë herë me lirë se sa mund tjetë Italia. Nuk është ajtë shumë sa mund tjetë në Shqipëri, po mund temi aty në mes në mjetë të dyave. Për të blerë shpenzime, është më e shtrejnë në krasim me Italinë edhe në krasim me Shqipërinë. Në fakt, edhe unë, në njerë edhe se në qenë të gatuaj, detyrojmë hapër jashta se kushton dhe më pak. Qartë, duke qenë se po flasim ne për këto bonuset, në përmjekët në Itali, a ka do ketë shpërblime, si e kanë menduar, apo ky vit do tjetë një vit jo shpërblimesh? Jo, në mjekët zakonisht e kanë, sepse janë punëtor publik, në gjithdo punëtor publik me rrogën e 13. Që normalisht është... Në Italia, ka vite që zbatohet kjo, se në Shqipëri, për thënë vërtetën... Po, po, po. Nuk para ndonë. Pati në administratë, këtë vit nuk është... Nuk e kanë, po. Jo, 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 këtu, në më thënë, të gjithë punëtor publik e kanë rrogën e 13, është, në më thënë, si që ka qenë dhe një filmi ke Kozalore, do më thënë që pra ata të cilë, si do mështë ata që ka libra profesion, do më thënë që janë profesionet e lirë, do më thënë këtë kënajsinë rogës e 13 nuk e kanë, si thush, nuk e kanë shijuar asë njerë, që ata e kanë stabilë atë në normalisht. Po mirë, edhe Korea Jugu duket mirë, të shkëm pak në Sheshin Skënderbe me Lediana, ndoshta Lediana ka gjetur dikë që e me rogën e 13. Lediana, linja për ty. Tani. Po me tregon të pak zotria që ka punuar në minjerë. Po, shpërblimin për këtë vite e keni marrë, e morët? Shpërblimin muë e më një 50.000 lek, ose 5.000 lek, si të mine, 5.000 lek. Êshtë pensionist? Nuk morëm me te, për. Ju duket e arsyshme, si ju duket? Jo nuk është e arsyshme fare, sepse Kosova 20 vjetë edhe ndau nga 100 euro pensionistëm, edhe ndau nga 100 euro mive, dhe më thonë. Po, kurse këtu,
Nuk ju jetoni këtu në Tiranë, ku jetoni? Jo, unë jetoj në Durrës, me Shiroj jam. Kështu që nuk... Po pensioni, sa i keni? Pensioni mu, fillimisht ndoli 125.000 lek, tash ka shkuj 170. Ja, afrëmiti nga kramë. Sa vite kanë punu, ka punuar zotria në minjerë? Edhe ato, për shmimet që janë pa mjaftushme. Nuk... Sa vite ke punuar në minjerë? Unë minjerë, me thonë, dojtën kom punu pak 4 vite, se s'punua më shumë, sepse erdi edhe koha ashtu, pas taj punua dhe në bonifikim një 2 vite, erdi këj në rrimi i demokrasis, i sistemit, që kështu që kemi punu, punu kemi, po kemi punu dhe në zizë, pas siguracione. Ja del do të me pensioni shëmer tjetosh? Jo, nuk ja del, po do të me sakrifica, me vujtje. E ndihmojnë fëmijë? Me këjeton, zotria? Ajo që thash dhe unë, zotria është përfaqësuesi i brezit tonë. Po, e vërtet. Dhe më thonë, ku fletë këj, unë kuptoj se kur jam unë, një minutë. Edhe unë nuk po qanë, se sa mi trishtoshë. Nuk po qanë, se sa mi trishtoshë. Edhe si ky, po si ky, unë kam fillu 18 vjetë që në vitin 1964. Sot është viti, ta përsisht para 60 vjetëve. Në të pyt pak zotrin. Pasaj edhe politika, dash kontributet jashtëzakonshme. Ja ti marrë dhe një komentë se ne bashkë këtu do jemi. Edhe kemi punu shumë, ja për e thotë për vej. Zotri, ju me këjetoni? Unë jetoj, me thonë, dojtën kam kalamajtë se gujëm ka vdekur, po edhe ato, po thujtë se dvujtë, janë se dy vajzë e kam në shkollë, e që kështu njëra është me kemë, se është po thujtë se smurë, kështu. Ta kje është mirë. Edhe, kështu që vujtje. Pra, familia juaj jeton vetëm me pensioni që u merë një? Po, pensioni, kam edhe që në punë, a i merë 350.000 lek, ashtë dhe. Po, djali, ka marë shpërblim? Aja është në fijëm kështu, a i do të morin... Në fund ditë tani? Po, në fund do të morin, ashtë sa jepë, sa të jopin, 50, 30, 100, si të do nëjë. E keni të kushtuash me qëranë? Qëraja për mu është bëllë, se është ta marë pensionin, është qëraja, e dëjta ujë. Se sa keni pensionin, po zotria punoni, komplet qëra? Lidiana? Për është, 150 është qëraja, 170.000 lek njëlin më tepër. Po ju aktualisht punoni? Jo, nuk punoj, se unë vetë edhe jo me përru, ka me marë caj lashe edhe këte nuk i ka përru shteti se me të marë. Edhe nuk i ka përru, ka i mu i kom pas mi marë me datë një. Sot sa është data dhe nuk kanë ardhë akumë, ata është përkoj interesohë me dhe të nënë Tereza, ata nuk i binë sepse ata i morim palek, dhe më thonë kështu, dhe nuk i interesohë. I keni merim bërësim? Po, merim bërësim, dhe kështu që nuk i interesohë nësë shtetit një tërhek ata, që nuk kanë e levedi. Ke shkuar e qërë edhe sa që shkonë që interesohë? Gjithë 5.000 lekë që ka marë për pensionin e ka shkuar për ilaqës, zotërës. Fondi sigurimi që është atje të Petronini, Luarasi, atje ofrë gjimnazit. Edhe më thonë, ne përësim kur vinë, që më përjtë, me pakon njësë mani e këshin orë të fimui. I gjithë shpërblimi që jo keni marë, ju ka shkuar për ilaqe? Po shkon për ilaqe, kështu që jeta është e pa përbalushme, me këta, dhe më thonë, gjithë të punë që pensionistat janë më të prekur i tjerë, atë e në shtarë sa që i ka vu shkelmin. Sa kisha vjen për vitë të rejezë, të rejezë, se do të ishte shpërblime për këtë vitë. Si do e këtë të rejezë, se ne flasim për vitë në rinë. Do të ishte të pakëtën 100.000 lek. Flasim për një Itali që i bjetë qikët nga te i Gopja. Po, 200-300. Te pakëtë, si s'ko. Patatja nuk zbërtë në 1.000 lek asiherë, në 100 lek, dhe më thonë. Ka dërë që shka në zhenë, e zdo lëshë vimi ashtë i ngëjtëm. Po, të rjezëm për ndërimin e viteve, si e festoni, qëfar do keni në tavolin, pra... Ure, ne jemi të lëgërit, a mund... A e festoni, keni mund si ta festoni? Pështë festu më, ku festu e te? Pyte dhe zotri që është duke kaluar. Ke pasë zotri. Dë mandarina, një portokal, një gjokështu. Zotri, të pyes, a ke marrë shpërblim për këtë vit? Ja, ajde afrohemi ndërko, keni marrë, jemi live në Euronews, e morë shpërblimin? Si ju duket kjo shpërblim? Ashtë një mjaftë? Ashtë një mjaftë, në kemi përnu më një, ka 30 vjetë ma. Vetë me dihë më është pasëru këtu, ashtë një tjetë më është pasëru. Qëfar do blini me aqë? Nuk duhet tjetë partia socialiste koalicion fare. Qëfar do blini me shpërblimin që keni marë? Ashtë një gjonë, së më delë, asë në delë në skapë gjonë. Po zotëri atjetër? Po ju zotëri? Minator ga qënë?
Kosova, që bajnë 100 euro për një minjë. Do t'ishte 100.000 lek, thoni? Po, 100 euro, si që bajnë Kosova. Mirë, unë ju falenderoj edhe... Unë 100 vitri. Ju uroj fund vit të mbarë. Me gjithë banë. Faleminderit. Mirë, Flori, ndërkohë kam edhe zotrinë edhe zotin seri... Po. Sotir këtu. Po, po. Po, nëse keni edhe diçka tjetër për të thënë, për këtë... situatë, një apel ndoshta, dhe një apel zotria. Vetëm ose apeli që ju keni për të bërë. Apeli që ato të ngrihen paktën, ta thonë fjalën, mos shkojnë paktën pa kjo, pa fol, edhe një kohësisht ju uroj edhe gëzuar vitin e ri gjithë shqiptarëve ku të shëjon, pavarësisht me varfëri, pa varfëri. E vërtet është, edhe falenderoj zotrinë edhe për urimin që solli. Edhe unë ju uroj që ju t'jeni mirë edhe... Edhe për mesajin. Lidiana. Edhe ju si staff ju uroj gëzuar festat edhe shofi në shumë mirë. Ndërko që gjendë këtë tjetër, Lidiana, shumë shpejt, do t'a pyes pak Antonelin. Antonela, si të duken këto realitete kur i ndjek? Ndërko, Lidiana, kërko di këtë tjetër t'ludhem që mund t'a kesha t'y prezent. Më vjen keq të them të drejtën, se unë kam edhe shumë vite në fakt që nuk kam shkuar në Shqipëri, po gjithmonë kam dëgjuar edhe nga familjarë kështu dhe situata, edhe kam dëgjuar edhe për një nxënës koreane që është dhe në Kore dhe si paguen, si janë pagesat pavarësisht edhe për këto bonus të fund të vitit, si jepen. Më le pak fjalë të them të drejtën edhe për një shtetë që po kërkon dhe të futë ka vite që po kërkon të betë më shumë evropian dhe të të ecim brapa ritmeve e Europës. Unë nuk them që Europa është 100% gjë që funksionon se ka probleme dhe si në një shtetë Italia. Po kur i gjion këtë realitete, për shëmbull ti, për faktin që jeton atje, si qëfar me ndonë? Si të duken ty, të duken krasuar me realitetin Korenë e Jugut? Nuk arrit të kuptoj 100% se nuk unë të bëj një shembull shumë të thjeshtë. Korea kur doli se ishte në luftë me Korenë e Veriut, doli në vitet 50, s'kishin për të ngrënë, ishin të fundit fare të botës, pavarësisht që edhe Amerika ndihmoi, po vun forca të tërë dhe tani është bërë një potencë ekonomike, janë të tërë jetojnë të tërë mirë, edhe rrogat janë të larta, jetesa është e mirë, edhe shikoj, më vjen keq se një shtetë që s'kishte fare potencial, ja, krijoi një gjë, u vute teknologjia, Samsung dhe LG, që janë këto të tëra, edhe i vuri forca, vuri për para, populli edhe shteti bashkë kërkuan një mënyrë që jetohet shqip më mirë. Do të shpresoj një gjë të tillë edhe për Shqipërinë, por nuk di si mund të bësh një gjë e tillë, më vjen keq, them të drejtën, më vjen keq të dëgjoj një gjë të tillë. Ata flasim edhe pak me doktorin. Doktor, po për ju, kur dëgjoni këtë realitete krasuar me Italinë, sigurisht edhe Italia nuk është një fushë me lule, ashtu siç e tha dhe Antonela, asa Europa nuk është e tillë, po. Pensionet janë shumë të mira në Itali. Po gjithsesi. Po. Atëherë, ka dy tipologji njerëzish këtu, domethënë, sepse kjo më bërë shumë të reflektoj kjo fakti që i këti zotriu që ju folin së më parë. Po problemet të tjilë kanë dhe një Italinë, përse një Italinë, si që të të juve në më thënë shfush me lule, ka shumë probleme sociali, përse sidomos kjo rritja qmimeve, që është bërë, do më thënë, nacionale, në gjithë Italinë, do më thënë, nuk është kompensuar me rritin e rogëve. A ka pensione me 170 euro, jam kurioz në Itali? Ka pensione në tila vlera? Jo, 170 euro nuk ka, po minimumi është 500 euro. Pra 500 euro në Itali, do të kesh një familje për të mbajtur, për pagu qiran, për pagu dritat, nuk e del dot. Prandaj do të thonë dhe pensione, jo paga, pensione 170, nga sa nisin pensionet në Itali? Pensioni bazë, me sa di unë është ke 560 euro. Tani më duket se kanë rritur në 800 euro sepse kanë bërë, domethënë, në sigurisht, domethënë ajo 800 duhet të jetë minimumi. 800 euro është minimumi i pensionit në Itali, 850 euro.
Po, për ata të cilë, domethënë, ka edhe një pension social. Fal, oto apo cinque, se nuk po kuptohemi. Tet pra, 850 euro. Okej, 850 euro ka shkuar. Minimumi i pensionit italian, po. Po, sepse domethënë, gjitha, sidomos domethënë ajo qeveria Conte arriti që të vinte minimumin e pensioneve. Pavarësisht se ky është si thosh qeveria tani shoq po arrin ti moduloj pak këto, domethënë pensionet, po pensioni minimum për ata të cilë kanë punuar flasin, që kanë punuar domethënë disa orë ose kanë punuar domethënë part-time, është 850 euro. Pastaj secili nga ajo që ka si thosh ka derdhur në kasat publike, pastaj kanë vetë kalkulimin. Por nuk është se, domethënë, janë pensionet janë shumë qartë edhe këtu. Domethënë mos ta mendojmë gjë të tillë. Teksa italianët po vinë të jetojnë në vende si Maroko ose në vende si Shqipëria për të jetuar sa më mirë, sepse edhe pensionet taksohen këtu. Kjo është më e bukur. Kështu që derisa zgjedhin këto vende për të jetuar më mirë, do thotë që domethënë ka një problem realisht. E kuptoj. Kjo lëvizja duke shijuar pensionin në një shtet tjetër është vazhdon, domethënë që të jetë një lloj trendi në Itali, pra që të vinë në Shqipëri për të kaluar pensionin e tyre? Po, ka, domethënë goxha, biles, përveç domethënë në Shqipëri, është flitet edhe për Spanjën, sepse edhe Spanja ka një presion fiskal më të ulët. Spanja, Maroko, Shqipëria, domethënë këto janë ato, si thosh, vendet të cilat domethënë janë më të kotuara për italianët për të kaluar, si thosh, pliçnin e tyre. Kështu që vazhdon akoma, me sa di unë, domethënë ka njerëz secili ka menduar, ka shumica, sidomos këtu në veri që kam dëgjuar unë, janë më tepër të orientuar nga Spanja më tepër. Kurse edhe gjua edhe janë një qikë ndjeni qikë më tapër, është një vend europian, më të në kuptimi që ka dhe disa të drejtë nga në shënëtësisë e tjere tjere. Oke. Por se ka dhe më të disë njësë nga shumë në Shqipëri, absolutisht. Doktor, të falenderojmë shumë që ishe me në mëgjes edhe punë të mbarë, edhe në ditët në vazhdim, edhe se jo urime për festa, se ndoshta nuk mblidhemi për para datës 20. Edhe pse ju duhet festoni në vitin e ri, kinez, pak më shumë. Po. Kënaqësi. Mirë, unë do të festoj për veten time. Lediana, për të bërë dhe urimin e fundit edhe zotit Sotir. Linja për ty, Lediana. Lediana? Lediana ndodhet në Shishë Skëndërbej me maratonomaku në Sotir Qiriaqi dhe në fakt po presim dhe momentet e fundit për dhënë dhe urimin e tyre. Nëse kemi Lediana në audio operatorit në këtë moment. Pak. Operatorit po, që ka nuk e di, bashkë, nëse dëgjohem Greta Flori. Jemi ne tani, po. Okej. Si kur se po thoja, në fakt isha në komunikim me qytetarët, shumica thoshin që e kanë marrë shpërblimi, por nuk duan të flasin dhe të pronocohen në kamera. Megjithatë, përpara se ta mbytyn, ne kemi një dhuratë për ty, zoti Sotir. Kjo është se e mik i programit tonë, të kemi qëllë edhe një shishe verë. Ku e paske mbajtur të fshehur, mi Lediana, gjithë të kohë të të kuja, ju falenderoj shumë edhe gjithë të palto. Ishte surprizë, të falenderojmë shumë. Në shenë vlerësimi nga stafi jonë. Falenderojmë shumë, jeni shumë të mirë, ju du shumë, edhe ju premtoj që do t'jem gjithë më bashkëfëntori ju e në gjithë emisionet të keni, sepse në përmjet fjallestimit e një personaj gati një shekullor, do të themi shqiptarve që kjo është një fest të gëzojmë. E vërtet. Brapa skenat të mbajnë skenaristët negativ. E vërtet. Falenderoj shumë. Ju përqafoj me ditën e parë edhe ai pa kështu për shumë nga sheshi. Ishim në fakt me